Përshëndetje gjithëve, General Kingji, të nderuar General, oficer, nën oficer, detar në gjitha gradat dhe cilësit tuaja. Sot është padyshim një ditë e veçantë, është dita ku në fakt mbas një dekade gjysëm rikthehet ylli i tretë në kryet të forcave të armatosura. Po për mua është një ditë veçanërisht e rëndësishme edhe për disa arsye të tjera, për arsye se General Kingji nuk është një general i zakonshëm. Është një general i cili është ngjitur në karrierë duke kaluar gjithë ato etapat që nderi detyra dhe një karrierë suksesme ushtarake kërkon. Është një ditë e veçantë sepse përveç nderimit që i bëjmë generalit, nderojmë edhe gradën që ai do të fillojë të mbajë që nga momenti i ceremonisë sotme. Dhe unë dua të ndaj me ju në këto pak muaj në detyrë dhe bashkëpunim intensiv me General Kingjin, disa element që për mua përbën thelbin e një generali që ka vetëm jo për zemër të drejtoj si që duhet dhe të kryej detyrat si që duhet, po ka për zemër që të mbrojë dinjitetin e forcave të armatosura dhe çdo personeli ushtarak në çdo ditë të veprimtarisë së tij. Në ç'është e vërteta që në orën e parë, ndoshta çastet e para të marrjes së detyrës time këtu, problematikat që parashtroi kishin të bënin specifikisht me mirëqenien dhe me dinjitetin e personelit ushtarak. Dhe kjo ishte hyrja ime në detyrë, dhe ç'është e vërteta nuk ka ditë që ai nuk vjen në zyrën time pa e ripërsëritur aty ku mund të kemi përmirësim, aty ku mund të kemi një rritje cilësore në jetën, mirëqenien, komoditetin, jo vetëm të personelit tonë ushtarak, po edhe të mbarë familjarve të cilët janë në linjë të dytë, po janë padyshim ata që mbajnë ndoshta dhe barën më të rëndë të sakrificave që përbën në fakt uniforma ushtarake, dhe dua të falenderoj këtu edhe familjarët e tij që janë bashkëngjitur sot. Kjo është pra arsyeja pse unë mendoj që General Kingji jo vetëm e ka merituar këtë yll të tretë, dhe i them këto pa dashur t'ia bëj qefin tej masës, se nuk është nga ata persona që mund të impresionohet nga lajkat apo nga komplimentet. Dikush mund të kënë ndjekur karrierën e tij që në kohën e Afganistanit, dikush mund të kënë ndjekur që në kohën ku ka drejtuar regjimentin në Poshnje, që kur ka drejtuar forcën toksore, apo kur ka mbajtur funksionet tjera për faqësimin në funksion të forcat armatosur e Ministrisë Mbrojtjes. Unë në këto pak muaj kam njohur një person i cili pikë së pari ka forcën e karakterit si udhërrëfyes, në mbrojtje të interesave kombëtare, në mbrojtje të gjitha interesave të ushtarakëve, të familjarëve të tyre dhe të përmirësimit të gjithanshëm dhe modernizimit të forcave tona. Nuk do zgjatem shumë, dua t'ju uroj sukses i General Kingjit. Besoj se gradimi i tij përbën edhe motivim për të gjithë ushtarakët e karrierës, që mund të arrihet fal dedikimit, disiplinës dhe vetmohimit në majën e karrierës ushtarake. Dikush mund të thotë që sot kemi shumë general dhe shumë pak ushtarak. Unë nuk besoj që kemi shumë general, unë besoj që generalet dhe oficerët në tërësi janë kapacitet kombëtar dhe duhet t'i ofrojmë mundësinë që qofshin aktiv apo rezervist të kenë një kontribut të vazhduar në funksione shtetërore. Dhe besoj se në këtë bashkëveprim të këtyre muajve, me gjithë iniciativat ligjore që po ndërmarrim dhe gjithë mbështetjen që qeveria shqiptare po i jep forcave të armatosura, sot kemi miratimin ndoshta të buxhetit më domethënës të këtyre dy dekadave të fundit, i kemi të gjitha kushtet që ta bëjmë të shndrisi karriera ushtarake dhe të jetë një forcë tërheqëse dhe një forcë që shtyn për më shumë përmirësim dhe më shumë siguri. Ju falenderit dhe suksese. Dekret i Presidentit të Republikës Shqipërisë për dhënje grade në mbështetje të nenit 92 dhe nenit 93 të Kushtetutës
si dhe të nenit 9 të ligjit 64/2014 për pushtetet dhe autoritetet e drejtimit dhe të komandimit të forcat armatosura, i ndryshuar me propozim të kryeministrit dekretoj General Major Arben Voge Kinxhi me detyrë shefi shtabit përgjithshëm forcave të armatosura i jepet grada General Lejtnant. Ky dekret hyn fuqi më njëherë. Dekret numër 396 Tiranë më 27/11/2024. Presidenti i Republikës Bajram Begaj. Ministri Mbrojtjes, të nderuar zëvendës ministra, general, drejtor, familjar, të nderuar pjesëmarrës. Të them drejtën, zoti ministër, shumë ceremoni kam kaluar, gjithë karrierën, 39 vjet e 7 muaj, kur kam filluar shkollën Skënderbej. 39 vjet e 7 muaj. Dhe sot ndjej një emocion të veçantë, edhe dua të shpreh mirënjohjen dhe respektin për ju, Kryeministrin e Republikës së Shqipërisë dhe Presidentin e Republikës së Shqipërisë për vlerësimin, besimin, qoftë në drejtimin e forcave të armatosura, po ashtu edhe në promovimin e gradën General Lejtnant. Gjatë karrierës time jam munduar të bëjmë më të mirën, duke filluar që nga komandi kompanisë divizionin e Shijakut, emrimi i parë në detyrë, si dhe detyrat e tjera që kanë kaluar gjatë karrierës time, drejtura komanduese duke filluar që nga 2009 deri sot, jam pozita drejtuese duke kaluar të gjitha batalionet, si ato luftarake ashtu dhe mbështetëse. Një falënderim i veçantë shkon për gjithë ushtarët nën oficerët dhe oficerin të cilën kam qenë bashkë me ta në realizimin e një sër detyrave. Duke patur parasysh mas viteve 90 forcat armatosura kanë kaluar një sër sfidash, një sër etapash, një sër proceses modernizimi dhe reformimi, në të cilën pa ndihmën e ushtarëve, nën oficerëve dhe oficerëve nuk do realizohej kjo që jemi që sot ushtria dhe forcat armatosura dhe Ministria e Mbrojtjes është institucioni më dinjitos dhe më korrekt në të cilën neve shërbejmë. Kam shërbyer në Afganistan dhe në Irak për 4 misionet duke nga 7 muaj duke ndarë në vite. Unë duhet falendur të gjithë efektivet në të cilën kanë shërbyer me mua atje për profesionalizmin, për kushtimin, trimërin, karakterin dhe sakrificën në të cilën ata kanë zhvilluar atje. Nuk është e lehtë të shërbesh në Afganistan e Irak, pavarësisht pagesës nga ana qeverisë, por më shumë që të bë krenar është flamuri që të cilën ke në krah, është digniteti dhe profesionalizmi i çdo ushtari, nën oficeri dhe oficeri, në të cilën mbi bazën e meritës atyre kanë ndikuar sa do pak në antarësimin e Shqipërisë në NATO në vitin 2009. Një falënderim i veçantë shkon edhe për gjithë komandantët e forcave, komandantët e njësive autonome, me bashkëpunimin, punën, debatet konstruktive në të cilën kam patur dhe kemi për të mirën e punës. U dua t'i falenderoj për profesionalizmin dhe për kushtimin e realizimin e gjitha misioneve dhe detyreve në të cilën kanë në gjitha repartën e cilën ato drejtojnë. Po kështu dua t'i falenderoj dhe familjen time për mbështetjen, të them të drejtën, ndoshta mua më ka dalë nami se bërtas fort, por në shtëpisë na e bëmë me bërtit, nuk e di sa ashtu jam, po me gjitha dua t'i falenderoj për mbështetjen e fuqishme që më kanë dhënë dhe dua t'i falenderoj shumë dhe do jem ai që kam qenë gjatë gjithë kohës që në fillimet e karrierës time. Zoti ministër, në detyrën e shefit shtabit përgjithshëm për 2 vjet e gjysmë jam munduar të bëj më të mirën. Situata e sigurisë sot kërkon një rritje në profesionalizmin dhe rritje në brezave të arshëm. Unë dua të shpreh mirënjohje dhe falënderim të veçantë për ju ashtu siç e that, për një periudhë shumë të shkurtër kohe arritëm në ndrejtimin tuaj, një ndër vendimet më të mira dhe më të vështira dhe më të
paktën për mendimin tim më të vështirë që është arritur, trajtimi i gjithë personelit, trajtimi më dinjitos në lidhje me pagesën. Është një vendim që është pritur nga gjithë ushtarët në oficerët dhe oficerët e forcave tërmëtosurë. Mbi 2500 efektiv sot trajtohen më densisht, plus trajtim dinjitos për gjithë specialitetet të tjera si qenë pilotët, si qenë gjitha strukturat e forcave tërmëtosurë. Nuk është gjithë shka motivimi dhe trajtimi në letë, por është pjesë e profesionalizmit, është pjesë në të cilën neve sot duhet të kontribuojmë edhe për familje tonë. Prandaj, falë jush, kjo nisëm u realizua. Janë njëse proceses modernizimi në të cilën kërkojnë profesionalizmi në gjithë ushtaratëve, por pa mbështetjen e Ministrisë Mbrojtjes, pa mbështetjen e Ministrin Mbrojtjes, edhe në këtë rast duat falendroj gjithë Ministrinë e Mbrojtjes, gjithë drejtorat, ti falendroj për bashkëpunimin e shkëlqyer në të cilin kemi pasur, qoftë si shef shtabi përgjithshëm, si kuan forse, qoftë në detyrat e tjera. Kemi një koordinim shumë të bukur në gjitha drejtimet, si në hartimin e ligjeve, si dhe në veprimtaritë e tjera në të cilin neve zhvillojmë. Një falënderim shkon edhe për Agjencinë Kombëtare të Emergjencave Civile, në të cilën si detyrë që ka forca dërmatosura, pasi është kontakti i parë me pushtetin lokal, dhe shpreh respekt për koordinimin dhe gjitha angazhimet të cilën kanë me pushtetin vendor. Zoti Ministër, e përmendët vetë, modernizimi është svit më shumë e ju e se sa e jonë, po jam i bindur se në përkushtimin tuaj, besoj se do bëjmë më të mirën për modernizimin për të krijuar një forcë të mirë trajtuar, mirë pajisur dhe e gatshme për të realizuar misionin e saj në respekt të kushtetutës Republikës Shqipërisë. Edhe njërë, ju falenderoj shumë për mbështetjen. Sukses.